Jekin bukur ka pasuar në të majtë. Shikoni tash mundësin për Dugajinin. Kalimi ndërhyrja është e palejuar. Të shojmë çfarë do të vendosë gjyqtari në edhe këshillën e aksion dhe këtë ndërhyrje të Eminit që vërejtë se ka qenë jatë. Si për para, pason në kraun e majtë, është duke kërkuar topin nga Memaj në zonë, arkimi drejt ti, Memaj, Ajer, topin e krosuar, Benjamin Emini, provon të deportoj, ndalet Buster, edhe njerë Mulaj, si edhe njerë situatën e më parshme, Mulaj, që pasoj për shalën, shdrela, por nuk arrin në top. Pa faul tash në Mulajn. Nuk arrin të kontrolloj Pepsheli. Isët Mulajn. Angri Bonja që i takon në Tukasinit. Mulaj, s'ty këndë shtarve, e lombë dhe treti, Ramadani, blokot pasimi ti nga Mulaj, Mulaj dhe kjo ndërhyrje pasaj nga Ramadani, karton, erë të ndruan qikos, këtë ndërhyrje që nuk e kurse vas pak këndë shtarin Ramadani, Mulaj, Tala. Çfarë pasimi mjaft i mirë nga Mulaj. Mulaj. Ka lutar më aktiv tek Dugazini pa dyshim. Jani top mjaft i mirë. Pozicioni është i rregullt. Mulaku i vetëm përpara portierit pasonte Marmullaku 2-1. Shënon Mulaj me qëllat të ju. Dugazini shënon për të gushtuar e përsin. Nuk është dorëzuar edhe. Edhe njerë realizimi golit nga Mulaj. Ja, bashkëpunuës është treguar këto Mërlaku me Mulaj. Të shkot për erë të tretë Muaxhiri në këtë palavacem. Është larguar topin nga mastrimi në momentin e fundit për parsin nga gjyqtari kundër sulmi Dugazinit. Mulaj. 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 Janë në sekundët e fundit të këtij takimi. Mulaj krosson mirë, arrin të grupë. Kombinime në vijën e fundit nga skuadra e Dugazinit. Opcioni startues e cë është stabilizuar gjithë shka. Harmon, plasje mes Harmon dhe Mustafës, apo ishte Mulaj që Mulaj, Erblind Mulaj, vertikalizim në imet mira dhe njerë Mark Milica i krosimi në zonë, për sëri në drejtim të Mulajt me kokë kjo goditje, rjetë e jashtme. E rasti dytë këshilla, Povërljani, kapital Ladrovcit, kërkon golin e barazimit, Mulaj, topin po e kërkon Mërljani, dushin mesin e dy lojtarve, Erblind Mulaj, edhe mund të ndërshkohet tash Simon Loshi, Zeka, tash numri 19, Simon Loshi, për këtë ndërhyrje në Mulaj, do të tentoj të shënoj skuadra vendase, Mulaj, Gajinin, Mulaj, më vonë në gjërim të përsëritur, por shikoni tash aksionin e Dugazinit, Mulaj të ndonë krosimin. Bëndeshën e partë të këti sezoni kunder Dugazinit në këtë stadium, 4-2 fitonte në Drenas ndeshën kunder Dugazinit, pra
Boni. Ora, pasimi në krahun e majtë Mulaj. Ora, duke gjetur pa ti rastet e veta. Shani. Qëtë Qabani, mirë mbyllë të Mulaj. Qëtë Qabani. Lecim, shpëtë e mirë, shumë të. Mulaj. Kërë shkoni topi, nuk ka pozicion, është nga e rasti për 5-ët. Ato kemi kërën e në pakët, të rrëtë zero! 1-0 për 5-ët, një gol një afti bukur, një aksion. Perfekti për jande, asistim, meni me trik nga Duraku. Dhe besa kalën në e përsi, për mes Edvin Mulaj, detari të rinë rrëtë e 5-ës e 5-ët. Gol me për 3-ët i bukur i ti shkoni dhe njerë pasi. Rogja e tërë të nëshit shumë larkë dhe gjojtje të ku nuk ka gjasht e rike të intervenoj. Pasimi në kraun e majtë. Ashtë definitivisht sulmi më. Ndërko, Lapi ka 26 të shënuar e 29 i ka për Muajirin. Tari dhe kjo rezultat e afron flamurtarin me Lapi. Kësë në klin, një ndeshje që vendoset në 20 rralja. Me tre në shtëpi. Këtë muanë gjirit. Ditë ndëshkoj është. Dushë jarë konë në dritim të zonë. E dalë Zasela. Së që një pari. Thank you.
Yeah.